për të gjithë qytetarët që vijojnë të pushojnë edhe gjatë këtyre ditëve të fundit të gushtit, do t'i informojmë se si do të jetë moti gjatë ditëve në vijim. Meteorologen Adila Bani e kemi tani në një lidhje telefonike. Adila, përshëndetje. Përshëndetje, Enzi. Si parashikohet moti në ditët e fundit të gushtit? Në fakt, këto janë ditët e fundit me temperaturat të larta për vendin tonë, sepse parashikohet që pas datës 28 gusht të kemi një freskim të lehtë, duke bërë që temperaturat gjatë fundit të muajit jenë afër vlerave normale klimatike të gushtit, duke bërë që kështu fundi i muajit gusht dhe fillimi i shtatorit do të sjellin kjo ulje temperatura do të vijë dhe si pasojë vranësirave në të gjithë vendit, por që prania e shirave do të jetë e pakët dhe të përkohshëm, nuk do të jenë shira të vazhdueshëm dhe në të shtrirë në të gjithë territorin, do të jenë të pakët. Por gjatë shtatorit do mund të bëjmë plazh? Në fakt, parashikohet që kryesisht vjedhici i pari muajit shtator të jetë i nxehtë dhe me temperatura të larta, shumë më të larta se vlerat normale klimatike. Gjithashtu, gjatë muajit shtator do të ketë, duke qenë se do të ketë shumë ditë me diell, pushuesit mund të shijojnë edhe plazhin. Deri në sa do të shkojnë temperaturat e larta gjatë këtyre ditëve të fundit të gushtit? Sa mund të shkojë vlera maksimale? Gjatë këtyre ditëve, deri në datën 25, pritet që ne të mbetemi në temperaturat e larta, duke u luhatur nga 28 gradë Celsius në zonat malore, deri në 35 apo 36 gradë Celsius. Pas datës 25, si që thamë, do të kemi një freskim si pasojë vranësirave që do të jenë pranishme në të gjithë territorin, duke bërë që temperaturat të luhaten në zonat e ulta dhe bregdetare nga 33 deri në 34 gradë Celsius, do të kemi një freskim të lehtë. E qartë? Pas datës 25, pritet që të kemi freskim dhe një rënje të lehtë të temperaturave. Po përsa i përket rreshjeve të shiut, kur mund kemi rreshje shiu të munguara sigurisht gjatë verës? Në fakt, përsa i përket shirave, do t'jenë të pranishme gjatë kësaj fundjave dhe fillimin e javës, por në zonat malore dhe do t'jenë shirat i izoluar. Nuk pritet që të kemi shira në të gjithë teritorin. Vetëm zonat malore janë ato të cila do të preken nga shirat dhe kryesisht veriu dhe verilindja e teritorit. Dhe ndonjë shirë të izoluar në zonat qendrore. Nuk do të kemi shira të shtrirë në të gjithë teritorin që të sjellë rënje të menjëhershme të temperaturave. Faleminderit. Faleminderit juve.